gjithve, mirë se vini edhe sot në shtëpinë tonë të ngrohtë. Mirë mëngjesi, e nisim sot me energji si çdo të premte dashur miq, ku është sfida e ambisave. Dhe sot kemi dy personazhe shumë interesante, të cilët do t'i kuptoni që në momentin e parë që do t'i shihni, por natyrisht do të zbulojmë shumë rrugës për talentin e tyre në gatim dhe jo vetëm, edhe në jetë, Flori dhe në profesion. Interesant për nga pamja në radhë të parë, për nga mënyra estetike se si kurohen, se si mbahen, por edhe nga profesionet e tyre. Njëra është tattoo artist, tjetri është menaxher dhe menaxher kështu, do ta kuptojmë vetëm pas pak. Edhe do të kemi mundësi të njohim, por mbi të gjitha do të kemi mundësi të njohim dhe aftësitë e tyre në gatim, sa e gjejnë ata veten me receta të ndryshme, mbi të gjitha me shumë punë që kanë gjatë gjithë ditës. Dhe natyrisht do të gatuajmë, por edhe do të kalojmë këtë kohë në bukur duke bashkëbiseduar. Kështu që ju mund të merrni pak informacion nga jeta e tyre, nga profesionet e tyre, por edhe nga recetat e gatimit, të cilët na thanë se i bëjnë shumë të mira. Të shohim shumë llafe kanë, por nuk e dim se si do të funksionojë. Megjithatë, përpara se të kalojmë tek pjesa e gatimit, kemi shumë kohë, duke qenë se duhet patjetër të lançojmë lojën me mesazhe, lojën e cila juve ju mban të karikuar gjatë gjithë ditës, na prisnin për të marrë pjesë në lojë. Kështu që bëhuni gati 56666 nga Shqipëria dhe 5509 nga Kosova për një pyetje e cila konsiderohet si gjithmonë e thjeshtë. Në cilin qytet ndodhet Sokaku i Tëmarrëve? Kjo është pyetja që vjen për të gjithë ju dhe filloni të na dërgoni mesazhe. Durata vjen nga Ton Computers dhe është një mouse i cili ju nevojitet të imase për ju që kaloni orë të tëra para kompjuterit duke punuar. Një mouse i shpejtë dhe cilësor. Po jo një mouse çfarëdore, një mouse ping. Kështu që të gjitha ju goca që s'keni pasur kurrë një mouse ping, dërgoni mesazhet tuaja. Ndërkohë, të dashur miq, për sfidën tonë të ambisave, që do të kemi sot dy personazhe tan, kemi një dhuratë tepër speciale e cila mundohet si gjithmonë nga Visi TV dhe kësaj radhe ka ardhur krejt e veçantë. Taram, një set thikash nga Royalty Line. Luma i që do ta fitoj. Unë për shkakun do ta kisha zilik të setin e thikave. Dhe zhvendosemi bashkë me këtë setin fantastik të thikave për të prezantuar me Perla në atësin, mirë se erdhe Perla. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Kosta. Ose Elvis Preni. Ose Elvis. Si është historia e këtë? Elvis Preni është... është dikush tjetër, kur kisha flok. Varë nga personaj që duha të prezentoj. Sot je si Kosta. Sot po, si Kosta, si... E kuptom. Dërgoj. Faleminderit shumë që jeni me ne sot. Kosta është menaxher këngëtarësh dhe në rastin konkret është menaxher Eugen Bushpepës. Eugen Bushpepës. Është nderi i madh të kemi në studio. Përveç faktit që je Kosta, po edhe për gendin që gëzojnë një respekt të gjithë shqiptarët. Ndërsa Perla është... Pa është Perla e vështirë për të gjetur, për shumë. është tattoo artist, po në fakt, po të shikosh të dy me shumë kujdes, mund të tjenë të dy edhe të dy tattoo artistës, edhe Kosta është... E, nuk betet pas në fakt. Po kjo është ndështë arsye që këta janë mishë shumë të mirë me njëri tjetërin, apo jo Perla. Njëndër, njëndër. Me njëri tjetërin të dy duke u shkruar, do më thënë Perla duke shkruar në trupin të ndapaj? Po, po, është Perla është psikologja ime, se këshu e shurë. Terapistja. Terapistja, se arë se jam të rezidu dhe shkoj, bëjë tatuash edhe flasë me Perla. E kushtet, të ka ngellur edhe koka ko s'ta pa shkruar? Po, a koka s'kemi ka shkruar. Terapistja se ka përduar të arsueshme. Me qita të një sfit interesante kjo, sa e lidur jeti me gatimin, Perla? Jo shumë. Për të qenë sinqert. Për të qenë sinqert, jo dhe aq. Por mundohem. Fakti që kam dhe një fëmijë të vogël në shtëpi, më detyron që të mësoja, të gatuaja, por kam qenë shumë e fat, pasi bashkëshorti im shumë ja pasionuar me zgatimit. Dhe është ai më i dhëni të kjo pjesë. Që ti je qetë në këtë drejtim. Në këtë drejti. Po, në këtë drejti, në këtë drejti. Po nga ty Kosta që bëhe, duke parë pak ritmin tënë të lartë të jetës, punës i dimerë gjatë gjithë ditës, nuk e kuptoj si ka mundësi ti për shumë të kesh mësuar të gatuash, pastaj që ta praktikosh. Ta shqit mësuar të gatuash është fjale madhe, se gatim për mua është një artë në vetë vete, po mundohem edhe unë të më thënë të eksperimentoj shpesher me disa gatime. Ti jeton vetëm? Jo, nuk jetoj vetëm, por shumisën e kosë po, më e kaloj vetëm edhe detyrojme dhe unë të gatuash në njërë. Të gatuash. Me qëfar të nga surprizor sot? Surpriza është, fillon me cheese dhe marron me cake. Ti do bësh cheesecake? Do ftohet, pra një cheesecake do ftohet. Më përqen shumë zjedhja jo të Kosta. Gjithë njëse me ndoj se ne do thonë mund tajmë këshu lakurisht natën e i bashkë që ne kje. Më të bëhet një qka më suitë, që ta mbërësojmë pak se të datës e në gjesë. Sa të lakurisht natës?
Po që kjo është një temë tjetër, sot më mbledhur për të gatuar gjëra të thjeshta. Po po, jo, se ndërko, nuk gjetëm, s'kishte tregu. Ndërkohë Perla ka zgjedhur të kripron, meqense Kosa ka zgjedhur të ëmblën për të gatuar. Çfarë do të na gatuash? Mendova të bëj një pjatë me pasta, pak më verore, duke qenë se jemi afër stinës. Diçka e lehtë, jo shumë e rëndë, me jo ndyrë. Pra të shëndetshme, pasta ama të shëndetshme. Dëgjoj Kosa, unë them t'ja ishim bisikletë Perlës si e ka zënë. Ta lëm të gatuaj e para. Po. Edhe ne pastaj që do bëjmë show kështu me flak me. Po, pastaj ta që çafën. Do bëni flak me cheesecake çun, a? Do bëni flak me cheesecake. Po, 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 cheesecake-un. Me kapërdimje me saltro do zbresim balerinë nga. Nuk ti nuk e di si do futem një kuzhi. Ikni qetësoni, qetësoni. Pas pak Kosa. Doro suksese. Faleminderit. Unë dhe Perla do t'japim maksimumin për ta realizuar siç duhet këtë pas, e cila kërkon çfarë përbërës. Le t'i serojmë pak për mishta. Atëherë, unë zgjedha ta bëjm me file të pule, duke qenë se jam më shumë fan se mishit të bardhë, jo të kuq. Dhe ka si përbërje tre lloj specash, që janë ndër të preferuarit e mi, dhe absolutisht kërpurdha. Me tre ngjyra të bukura speca. Po. Kërpurdha, që janë absolutisht e preferuar. Pasi ke zgjedhur recetën që preferon vetë më shumë. Që të haj. Që të hash vetë. Shpresoj që të dalë si ç'duhet. Ç'duhet. Dhe edhe domate apo jo? Sigurisht, është salcë kuqe. Mendoj se ta bëjmë salcë kuqe jo të bardhë. Dhe nuk zgjodhe salcën e gatshme, por në rastin konkret bëj domate të freskët. Asnjëherë, gjithmonë domate të freskët. Mirë, ti pra kur gatua, vërtet nuk gatuash rrat, por gatuan gjëra të shëndetshme. Po gatuaj dhe futem. Seriozisht. Shumë mirë. Dhe fillojmë më një herë nga puna bash. Nisim ne paraprakisht kemi vendosur edhe ujin të zi, për ta patur gati, po, për pastën. Po, sigurisht që të hedhim me një makarona. Të cilat do të marrin kohën e tyre. E tyre për gjerë. Ndërkohë ti na tregove që je mami apo jo? Po. E një vajzë apo një djalë? Kam një vajzë 6-vjeçare. 6-vjeçare. Po. Që është një shoqe e mamit tani se quhet edhe e rritur deri diku tani. Po. Po, është jam shumë krenare për zgjedhjen që kam bërë, që kam vendosur ta bëj fëmin në moshë të vogël. Sepse që tani e konsideroj shoqe. Po pra. Që në këto momente. Edhe për vajzën është një avantaj që ka një mami të re në moshë, apo jo? Unë nuk e kam pasur këtë fat. Pasi mami i vendosi të më bëjë një moshë madhore, por... Ja. Mundohem shumë që t'jem shumë afer me vajzën time. Që në moshën delikate, kur të arritë të jetë, shumë e lidhur me mua, sesa me pjesën e shoqërisë e këto gjëra, por që mbetet për të parë. Mbetet për të parë, ama ti nga ana jote investosh, dhe kjo është e rëndësishme në këtë drejtim. Dërkohë i rikthehemi recetën, vazhdojmë edhe nga puna. Okej, tani ideja është që si fillim duhet të skuqet fileto e pulës. Fileto e pulës, e cila ndahet në copa, në varësi të gustove personale. Po. Në varësi të gustove personale, mund të bëhet dhe prerja në copa të vogla ose të mëdha. Në rastin konkret, si do ta presim, si e preferon ti? Unë preferoj copëzat të vogla, por bashkëshorti më sugjeroi të bëja të mëdha. Që ti po ndjek sugjerimin e bashkëshortit. Sugjerimin e bashkëshortit, sigurisht. Në këtë rast, dhe shia është e njëjtë, apo jo? Thjesht më ndërsi shia. Jo, ndryshon dhe shia, ndryshon dhe shia në fakt. Unë nuk e kuptova deri në momentin që e provova vetë. Pra është më mirë që si që të Po, bashkëshorti im është shumë i apasionuar me gatimin, nuk ka të bëj fare me profesionin e ti. A i bëm piercing, bashkë me mua, punojmë bashkë. Por është mërësisht i dhënë bashkë kësaj pjesë dhe... Dhe kjo është zgjidhja perfekte, është fat i madh që t'ka dhënë Zoti. Shumë. Me thënë të drejtën, se huajtja kryesore e femrave është pas punës të shkojnë t'i gatuajnë bashortit, t'i bëjnë gjëra të mira. Ndërkohë në rastin e Perlës, i ka ardhur fati në derë. Fati në derë. Në rastin konkret. Kështu që nuk e di nëse duhet ta ndezim, të të ndihmoj? Po, po. Të ndezim. Të ndezim. Edhe tigani tjetrit, cilën ta përdorim tani për filetën e pulës dhe jo vetëm. E kemi gati, ndërkohë do të jemi edhe pak vaj ulliri. Vaj ulliri, po. Po të ndihmoj pak. Unë gjithmonë gatuaj vetëm me vaj ulliri. Po pra, e kuptova këtë që je tip që e ke me merak. Bashorti gatuan shëndetshëm gjithashtu? Në momentet të caktuar. Abuzon her pas here, pra? Her pas here. Unë jam shumë fan se fast foodit.
fast foodit vetë. Vërtet? Po, të mërështë shumë. Të shion shumë. Shumë. Do të shumë ke nga ekstremin e ekstrem, ose shion fast food, ose një pjatë të shëndechme. Ose një pjatë super të shëndechme, po, no in between. Mjaftu e shumë e kemi? Pa. Oke. Interesante. Interesante është dhe fakti i punës, duke qenë se jam gjithë ditën në punë dhe detyrohem që edhe mënyra e dyshirit e imja nuk është dhe aqë shëndetshme, të hash për ditë jashtë, nuk e kam luksin që të gatuaj për ditë. Pra më të për është jo zgjidhje, po një zgjidhje, po themi. Zgjidhje, është zgjidhje dhe në momentin e parë që më jepet mundësia, mundohem të bëj shëndetshëm. Dhe mirë bën, në fakt, rekuperon atë fajin, për suflaqin që ëngri pak më parë. Ndërkohë, vajzat ka bërë t'jesh ndoshta pak më e kujdesshme, apo jo se vajzës nuk mund t'i japësh suflaqin që jo, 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 apo jo. Jo, absolutisht, mundohem shumë të jem e kujdesshme me regjimin ushqimor të vajzës. Pasi është dhe në moshë zhvillimi dhe duhet t'jem shumë kujdesshme të marrë dhe sasinë e duhur dhe vitaminat që duhen, edhe të mësohet të ushqehet, se nuk do më ketë mua gjithmonë. Të mos mësohet si mami. Duhet të mësohet shumë shumë. Okej. Megjithatë, sa të bëhet gati ajo. Po, mund ta edhe më vazhdo, ndërkohë ti çfarë tjetër nevojshme, ndërkohë që unë të mbaj me muhabet, ti vazhdo me punën tënde. Mos u huto, sepse tani dua të pyes pak për këtë profesionin tënd, ka tjetër. Por të veçantë, jo shumë i shpesh tek femrat, më tepër e shohim profilizuar tek meshkujt. Ti si e gjendur në këtë profesion? Si e bëre zgjedhja për të qenë një tatuar artist? Kam pasur pikturën, pasion që në moshë të vogël. Dhe duke qenë se vjen nga familje artistësh, më kanë ndjekur, më kanë lejuar që ta zhvilloj si pasion, në mënyrë private, në më thënë me leksione private, nuk kam ndjekur liceun ose akademinë e arteve, gjimnazën e kam bërë të përgjithshëm. Babai im është muzikant dhe piktor amator. Po, që në kohë të lirë pra i dedikohet pikturës. Dhe më kanë ndjekur edhe ai personalisht, edhe më kanë nxitur më thënë të drejtën, pavarësisht se nuk ishte shumë fans që të ndiqja rrugën e artit, sidomos që ndodhë shpesh me ta prindrit artist, nga që e kam përmuar vetë, a ma dhe të ka supportuar, ka që në dilem, pra? Më kanë supportuar, me thënë të drejten, sidomos në momentin që zgjodha të angazhohesha me tatuazhe, më kanë mbështetur. E, pra, si, shumica njerëzve kanë qenë kundra, paragjykues, që shkjo që ke zgjedhur të bësh, profesion meshkujsh, profesion i gjykuar keq, duke qënë se edhe në momentin që fillova të merresha me tatuazhe, që mendosa të ndiqja kursin dhe shkollën e tatuazheve, para 7-8 vjetësh, ishte goxha i gjykuar keq edhe njerëzit që kishin tatuazhe. Do me thënë... E çuditshme, pra. Lëre një femër, po edhe meshkuj që kishin. Të kam parë ndonjëherë që të qinin të çuditshëm, ti duke shetë të çuditshme? Gjithmonë. Apo ndodhe edhe sot e kësaj dite? Edhe sot e kësaj dite. Po, ditët e sot më është pak më ndryshe, ka ndikuar për mendimin tim, unë e them gjithmonë këtë, ndikon shumë edhe bota e televizionit dhe bota e kinematografisë. Në momentin po ta vëshëre, në videot e fundit, kinematografia nuk i trajton më njerëzit me tatuazhe si personi negativ. Pa, përkundra si. Si hajduti, kriminelli, përkundra si ka futur në gjdo fush njerëz të tatuuar dhe ka ndikuar shumë edhe në mënyrën e të logjikuarit e njerëzve dhe në mënyrën se si i shikojnë njerëzit me tatuazhe. Këtu në Shqipëri ka qenë pak e vështirë me thënë të drejtën. Ose historia tatuazhe këtu në Shqipëri është e çuditshme, që tatuazhet e para bëheshin nga ta që shkoni në ushtri. Në ushtri. Me kushte primitive, kupton? Kështu që në një farë mënyre, vetë mentaliteti në Shqipëri ka qenë e tillë dhe duhet pak kohë për ta zbutur. Megjithatë, sot që kanë kaluar sa vite Perla që merresh? Unë kam 7 vjet që punoj në mënyrë profesionale. E ndjen që kanë ndryshuar këtë mentalitet? Mersisht shumë. Mund të shikosh gjatë gjithë kohës njerëz të gjitha profesioneve punojnë në çdo fush, çdo lloj moshe që janë të tatuuar, qoftë edhe të vogla, nuk ka shumë rëndësi. Ja, të ndihmojmë këtu kemi. Po. Vendin për mbeturinë, okay, super. Do të thënë të çdo lloj fushë, çdo lloj profesioni, çdo lloj moshe, prindër, single, nuk ka rëndësi. Do të thënë janë i katërhequr kjo botë
sepse e kanë kuptuar që tatuazhi nuk është më një tabu, nuk është një mënyrë që të përfaqëson ti në kuptimin e keq, por është një formë arti. Po. Është sigurisht, është një ndër format më të vështira të artit, në të drejtën. Do të pyes edhe për këtë vështirësi, se përveç se ti ke pasur këtë pasionin, dëshirën, për shembull mund të isha bërë një piktore klasike, pse u orientove tek tatut? Si erdhi kjo gjëja? Ka nisur që në moshën 14 vjeçare, më sa mbaj më mirë. Duke qenë se kisha edhe dorë për pikturë dhe merresha me kurse. Të gjithë djemtë e klasës dhe në gjimnazin të vjeçar më kërkonin shpeshherë të bëja vizatime në trup dhe kishim gjetur një mënyrë ose me henë ose me bëj flokësh. Me kushte primitive, domethënë. Me kushte primitive dhe vizatoja djemtë e klasës. Pra të pëlqente në një farë mënyrë të pikturoje mbi dëkurën e njeriu. Po, dhe derisa arriti në pikën që edhe miqtë e mi, kur bënin, që shkonin të bënin tatu, para se të filloja të merresha vetë, më kërkonin dizajn. Kja dizajnoja, kja vizatoja, dhe shkonin që të gjithë me dizajnin gati të tjetëre, dhe një ditë të bukur, thash, çfarë jam duke bërë të shtë? Dhe më të shtë dhe Po ja jap gati një pjesë të artit më të rëndësishme, besoj unë. Është më e rëndësishme, po. Kjo besoj është momenti më delikat që të merr pak më tepër kohë për të vendosur çfarë realisht do të zëndësh në trupin tënd. Absolutisht. Është, duhet të njohësh dhe veten tënde shumë mirë. Do të thënë njerëzit që vendosin të bëjnë një tatu, do ta njohin veten e tyre shumë mirë që të jenë të bindur që ajo që do shikojnë për pjesën tjetër të mbetur të jetës vazhdimisht për ditë e diçka që t'i pëlqej. Për ditë, mos të jetë diçka e nisur nga trendi i kohës, nga ndonjë. Pra ti thua Pela duhet të jetë pak e lidhur me gjendjen tonë, e personalizuar. Absolutisht, absolutisht. E cila nuk është e njëjtë gjatë gjithë kohës. E vërtet. Po për atë moment të bën nostalgjik pastaj, kujton çfarë ke ndier kur ke bërë këtë tatu. Unë ashtu i kam të lidhura tatuazhet e mia, më kujtojnë gjithë momente dhe fazat e jetës time dhe janë shumë ndryshe nga njëra tjetra. Si çfarë dhe Kosta? Po, që është terapistja, psikologja ime. Pra në edhe një moment me të gjithë, ndodh me të gjithë. Ke marrë një rol edhe më të rëndësishëm, pra. është shumë personale të merresh me trupin e njerëzve. Po. Domethënë, unë jo vetëm po i jap një dizajn bukur, një tatuazh, po jap dhe një pjesë të shpirtit tim aty brenda. Sepse përpara kur të kërkohet se besoj vinë njerëz të cilët të shprehin pak a shumë çfarë duan dhe ti duhet ta ideosh apo jo. Absolutisht. Sa kohë të merr kjo për të krijuar atë gjën që ai ose ajo kanë patur në mendje. Në varësi sa i qartë është klienti dhe veten e tij. Dhe përgjithsisi ja. Goxha të konfuzuar. Pikërisht, prandaj po them. Pastaj ja vin dhe pjesa, siç është Kosta në këtë moment, që ka përcyer fazën e të menduarit shumë gjatë për tatuazhin, dhe është në atë pjesën Perla dua një tatu, bëj vetë. Me këta klienti punon, pastaj për qefin tënd. Mund të shprehem lirsh. A ti ti pastaj shpreh gjendjet e tua, nuk kam gjendjet e Kostës. Në rastin konkret. Por që sigurisht i pyes, absolutisht, sepse dhe ke gjithë jetën në trup dhe nuk të bëjt diçka ti mën. Por që arri një kompromis. Me vajzat, sigurisht meshkujt janë më të prirur, kanë qënë gjithmonë, në fakt të atut kanë lindur në trupin e meshkujve të bën si fillim, sigurisht kanë evoluar aty me femrat në fakt, historia tatuazheve si janë krijuar është shumë interesante. Është shumë interesante. Nuk ka lindur në formë tatuazhi, po flasim mira vjet më herët. Kur njerëzit kishin vetëm një mënyrë për të futur medikamente në trup dhe ishte përmes shpimit. Dhe normalisht bërnin atë përbërje bimore dhe injektonin në trup me anë të shkopave të bambus të mprehura. Dhe panë që ato lenin shenjë, do me thëmë përbërjet e bimve, panë që lenin shenjë dhe mumje, me hershme që është gjithë me tatuaje, është 4500-5000 vjeçar, nuk e mbaj mend saktësisht. Dhe është gjetur me shenja në trup, po shenja random, në kuptimin një viz diku, një pik diku tjetër. Pare, dhe janë gjetur, gjurm, medikamente, që më thëmë bim të përzirë. Dhe kjo ka qenë, domethënë, mënyra se si e zbuluar që mund të lënë shenjë në trupin tënd. Dhe më pas evoluoi si kartë identiteti, le ta quajmë. Po kaloj pak te filetot ndërkohë. Ja, s'ka gjë se të ndihmoj unë, nuk e di nëse duhet edhe pak krit. Pak më vonë. Evoluoi në fise.
Në moment të caktuara, kur si meshkët edhe femrat, adinin moshën e pjekuris, ato merrnin një tatu që dhe shërbente si shenjohës, do me thënë, udhëheqës shpirtëror kishte tjetër, gjatari kishte tjetër, shefi qip të quhej fiseve kishte shenjë tjetër, normalisht ishin figura shumë të thjeshta, po që me kalimin e viteve evoluoi deri këtu ku është sot. Dhe ndërkohë sot shohim gjithmonë më tepër perle. Gjithmonë më tepër. Femra me tatuazhe. Që në moshë të vogla pra është një kompleks i hequr tashmë. Unë nuk jam shumë fan se e tatuazheve që bëjnë në moshë të vogël dhe personalisht nuk i bëjnë, sidomos në moshën 18 vjeçare, po. Përveç pjesës nuk janë të qarta, pra të shkuar. Përveç pjesës së prindërve, si janë minorenë, është edhe pjesa që e para është trupi në zhvillim. Dhe trupi në atë moshë, dhe mos në moshën adoleshencës, ka luhatje shumë të mëdha hormonale, sigurisht, është në rritje, dhe që ndikojnë drejt për së drejti në lëkurë. Pra nuk janë të shëndetshme, thua? Jo, nuk janë të shëndetshme, thjesht mund të kenë tendencën që të prishen më shpejt se diçka që mund ta kishe bërë pak më vonë. Pra ti nuk e sugjeron, po themi në një moshë të vogël. Të vogël. Jo, nuk e sugjeroj. Pasi normalisht trupi ndryshon, zjatën, shëndoshën, ndoksohen. E kuptoj. Dhe lëkura është shumë delikate në ato momente, në ato moshë. Dhe plus ishtë dhe pjesa që nuk janë shumë të bindur në atë që duan, po mund të jenë të nxitur nga bashkëmoshatarë. Po, nga trendet pra. Nga trendet. Ose nga personazhet, sa shpesh ndodh, për shembull që shohim tatu të bëra nga personazhet e njohur të Hollywoodit edhe duan të bëjnë gjithkohës. Nuk kanë faj, domethënë nuk mund t'i fajsoj, pasi është normale që diku do frymëtohen. Dhe që se nuk merren me këtë pjesë, nuk janë të fushës dhe nuk kanë dhe shumë informacione, do frymëzohen diku. Domethënë, sidomos me futbollistët, është ose me këngëtarët, aktore, femrat. Me aktore. Po që më pëlqen fakti që nxiten, që intrigohen, i ngacmon. Do të thonë dhe pastaj unë mundohem gjithmonë ti arrim një fazë që t'ja personalizoj më tepër tatuazhin, që diçka që të përfaqësoj ata. Ashtu siç e ka bërë futbollisti ose aktori, që personifikon atë, të jetë edhe për klientin. Më dhënë, është një rregull pune që ndjek me këdo, që edhe për tatuazhin më të vogël, dhe jetë diçka që ta dizenjoj ju në bashkëpunim me klientin. Pra nuk i bie shkurt operën? Jo, jo, absolutisht. Të do ti, hajde! Jo, nuk bie kompromise në atë pjesë varë. Sepse ja di rëndësinë, apo jo? E di rëndësinë, sepse është, e kam parë edhe në momente që kanë bërë diku tatuazhe të para diku tjetër, ka një moment i caktuar që jesh mërzitur, duan ta rregullojnë, ta mbulojnë, ta modifikojnë, ta shtojnë, sepse edhe është gjithmonë i njëjti refren që më thonë, nuk ka lidhje me mua, nuk jam unë. Dhe për këtë arsye jam goxha e prerë në këtë pjesë, siç thash nuk bëj kompromise. Pra eksperienca këtyre viteve të kam mësuar deri diku që duhet të jesh e kujdesshme, por më përsipër. Gjithmonë. Jo, dhe bën mirë, në fakt, se pastaj fillon ban një pesh faj kot, pa patur lidhje. Është përgjegjësi e madhe, Domethënë duhet të jesh shumë e kujdesshme të njohësh dhe pa klientin. Unë gjithmonë funksionoj me takime, konsultime. Paraprake. Paraprake që dhe unë të kuptoj paka shumë si është, çfarë është. Edhe të të shkoj edhe me tipin, me stilin. E kuptoj. Me estetikën, sidomos me fermat duhet të mërsish kujdes. Se fermat janë më... Që mos të kaloj në vulgaritet. Se fermat janë më delikatë, dhe se nuk ka rëndë si tipi, stili që ndjek. Jemi dhe pak shtu më konfuse të tipit e bëjmë sot të nesë më bëjtë shma. Hoshë më të se bëra. Kishtoj dhe një gjë ta kisha bërë diçka ndryshe. Si që me veshjet për shembull. Sa po blej një gjë, shkojmë në shtëpi dhe themi atë, po të mora për shembull. Po veshja ndo. Nuk ndo me ta ndo, po pikërisht, pra prandaj po them. Jo, në fakt më shumë ndodh me meshkujt ajo gjë. Vërtet. Po, ndodh me meshkujt më tepër. Po që të thash, jam shumë e kujdesshme te kjo pjesë dhe nuk nxitohem asnjëherë me me dizajn, që si shoh të luhatur, jo të bindur, të pasigurt, i marrin kohë, ta mendojnë, shtyje takimin, mendoje mirë. Pasi është diçka që mbetet gjithë jetën në trup dhe nuk dua të jem unë ajo që i kam nxitur. Po, pra, të bash peshën e fajt kot në këtë rast. Nuk e di makaronat nëse janë bërë mjaftueshëm, nëse i do al dente, të zgjera shumë mund t'i shohësh. Po. Pela, ti kesh në variantin tënd sepse kjo recetë edhe pse me sugjerimet e bashkëshortit duhet të jetë 100% jotja. Patjetër. Ndërkohë,
Okej, makaronat janë gati. Më duket janë gati, kështu që makaronat janë gati. Unë po të ndihmoj për ti. Unë përgjithsisht kur gatuaj bashkë me bashkëshorin tim, kam rolin e ndihmës. Gatuani pra kështu bashkarisht, dorë më dorë. Po, gjithmonë. Dhe kam gjithmonë rolin e ndihmës. Nuk e gjithë njëre parë. Jo, nuk jam e parë. Të pëlqen kjo rol, e kuptova. Më pëlqen. Shumë. Sidomos në estetikën e pjatës, se sigurisht shumë i zotin e gatim, por në estetikë jo dhe ashtë. Po pra, është edhe dhe kjo punë. Po. Jo të gjdo kush mund të bëjë shumë shumë mirë. Ja. Pra, ja ku i kemi gati makaronat, po. Unë po t'i lëftu për momentës, po. Se duhet të mërëni. Po, kam nevoj dhe për një pak ujë për salcën. Pa tjetër, jam e një herë. Të shoh një tip kështu të shtruar, të qetë, që do kon të ndë për të bërë gjërat. Shoh e gjithmonë? Gjithmonë, po thuaj se. Jam pak e dhën me rregullin dhe saktësinë e gjërave. Më ka bërë dhe profesioni të tillë. Po që kam falë. Nëse të duhet sërish, a ke këtu? Më ka bërë përveç pjesë e profesionit, kam përshtypjen ka bërë dhe me tipin tim. Nuk lej dikë të më nxitojnë atë që bëj. Pra, ti kur merr përsipër kontën dhe shpenzon. Ta bëj diçka në maksimum. Më së miri. Ndërkohë, jam kurioze të di për njohjen tënde me bashkëshortin, meqense jeni pak a shumë në profesione që lidhen me njëra tjetrën. Profesioni ju ka bashkuar, ju ka njohur? Jo. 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 Na kanë njohur si kam përshtypjen çdo njeri në rrethe shoqërore. Mbas viteve 2000 në rrethe shoqërore dhe rrethe sociale. Aha. Dhe nuk e di, kemi ngjitur që në fillim. Që në fillim. Kam përshtypjen. Merri bashkëshorti me piercing? Po, që në atë kohë. Bashkëshorti im ka jetuar dhe jashtë dhe merri jashtë me këtë pjesë. Dhe e pra, domethënë profesioni ai ka parë që ti je një vajzë shumë brenda artit. Ai kishte punuar sigurisht, kishte punuar në studio tatuazhesh, pavarësisht se me pjesën e piercing. Dhe e dinte shumë mirë mënyrën e punës, tipin e njeriu që duhet për ta bërë dhe të gjitha. Dhe gjëja e parë që i kam thënë, ditën e parë që e kam takuar, unë do bëjmë tatuar artistik. Nuk e di çfarë pritshmërie ti nga unë, po unë do bëjmë tatuar artistik. Dhe ja ku realizua, e bëri konkrete, për gjithë ato gjëra që i do dhe i mendon. Dhe më kam mbështetur, dhe më kam mbështetur jashtë. I bën realitet apo jo? Po. Po. Gjithmonë. Deri diku. Mirë, duhet të ecim pak me recetën. Na ka marrë shumë kohë biseda e këndshme me Perlën për të kuptuar botën e një vajze që jeton brenda një bote të veçantë, sikurse është ajo e të bërit atu. Dhe sigurisht ndodh shpesh që të bësh tatu në trupin tënd apo je stopuar? I kur kam kohë? Nuk ja bën vetë vetë tatu. Shumicën po. Vërtet. Shumicën po, ato që mundem, pjesët e trupit që mundem po. Po si e ruan raportin me dhimbjen dhe me kujdesin që duhet të ketë? Në fakt, duke qenë se është pjesa e kujdesit më e theksuar në atë moment, dhimbje nuk e ndjen dhe aq. Vërtet. Por që sa më shumë tatuazhe ke, të paktën me mua ka ndodhur kjo, aq më pak fillojnë dhëmbin. Ndoshta ja di dhe ndjesin. Po që po, vetja, bëj pjesën më të madhe vetë. Fantastika, se mendova do të kishe ndonjë njeri të besuar që në fakt... Kam dhe tatuazhe nga kolegtë mi, sigurisht. Në zonat ku s'mundesh ti bësh dot vetë, si do që t'jetë. Edhe për faktin që respektoj stilin e çdo artisti, dhe më pëlqen të kem punë të ndryshme në trupin tim, të kem dhe unë shenjën e dikujt tjetër. Dhe ti faktikisht unë po kaloj edhe një herë nga Digani për ta shpejtuar pak se nuk kemi shumë minuta më në dispozicion. Duhet vi Kosta me Florin të gatuajnë cheesecake-un. Cheesecake. Ndërkohë, ke një stil të veçantë që e preferon më shumë edhe që mundohesh ta sugjerosh, po themi? Unë jam shumë e dhënë me gjërat e rregullta, super të sakta dhe të thjeshta në një jetën kohë. Do me thënë, mua më përqen shumë minimalizmi si stil dhe punoj shumë me linja, quhet line work, dot work, është punë me linja, delikate. Pa, që është perfekcioniste. Perfekcioniste. Si matematik, gati-gati. Po thues. Dhe me pika dhe me detaje të vogla, sepse të mundëson që të bësh çfarë do lloj imazhi, në çfarë do lloj masie dhe me të gjitha detajet. Për këtë arsye më pëlqen shumë, është dhe shumë unë, ndjehem unë shumë... E pra, e bën me kënaqësi. Shumë rehat në atë stil, sigurisht që i bëjmë gjitha, normalisht unë kam bërë dhe kurse pikture në kuptimin që njoft të gjitha stilet e tatuazhit që janë shumë. Por këtë preferove të zgjedhësh si veçantë? Të preferova ta
zhvilloi, pasi kam arritur në një pikë që kush është fan tatuazhesh e kupton direkt dorën time. Dallohet. Dallohet. Një herë është dora e Perlës në këtë rast. Po. Ndërko Perla, duhet të hedhëm diçka tjetër apo ende? Po. Se unë kam një ndjenjë kënaqësi shumë të madhe në momentin që prej gjëra me fik dhe uto. Po, e shoh. E më shtruar, e tash. Jam shtruar edhe një, edhe një. Marr kohën time gjithmonë. Dhe qen ka një pasta me shumë gjëra kjo. Më duhet të kemi bërë pak më shumë se duhet, a? Apo ne do ta përshtatim makarona. Çu të pëlqen që të jenë pastat të mbushura plot? Po. Po më pëlqen shumë kombinimi i shijes së specit me kërpurdhe. Me kërpurdhe. Po. Dhe në fakt është tipike për këtë. Kemi specat me shumë ngjyra si në rastin konkret. Në fakt është dhe një recetë tjetër që mua më pëlqen ta bëj shpesh, edhe ajo është kur nuk kam shumë kohë. Ajo në fakt bëhet me domate të gjalla. Po. Edhe merren domate të gjalla, vaj ulliri, po. Ullinj, erza sipas dëshirës dhe hidhen në një kavanoz. Dhe mbrati kavanozit hidhen edhe makaronat, edhe le ti lësh të thithin shije në njëra tjetrës, domethënë. Po, një marinimi. Bravo, rreth 10 minuta dhe janë gati. Edhe është një recetë perfekte kur nuk e ke. Atë bën më shpesh ti, me sa duket. Më pëlqen në momentin që dua diçka të lehtë. Po, pra, edhe të shpejtë. Po, i dua shumë makaronat dhe përgjithsisht makarona bëj kur gatimi është në dorën time. Vajza i preferon makaronat nisi si ti? Po, është mësuar apo jo? Me shihet, ndërkohë, me sa kuptoj ti e ke nisur këtë profesion pak para se të ishe 7 zënë, gati ka se ke 7 vite me këtë punë, ndërkohë vajza është 6 vjetë. 6, unë kam filluar të mësoj, para se të ngjelja 7 zënë dhe gjatë kohës, dhe kur fillova ta ushtroj në mënyrë profesioniste, goca ishte e porsalindur. E porsalindur. Pasase një lloj fati, mirësie, të këtu të ka orientuar më të i porë. Me të drejtën më kanë ndryshuar 360 gradë një vajzës. Do shta më dhe ndinjën e përgjithsis, që tani ke një kryes për në cilën duhet të kujdesesh. Edhe profesion duhet ta marrë seriosisht. Edhe profesionin duhet ta marrë seriosisht. Dhe është punë që më merë shumë kohë në fakt. Po dalë teo që të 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 është punë që më merë shumë kohë. Por që është e shioj. Dhe si a ke bërë, në fakt, si a ke bërë, të pak të në vitet e pare, së tani është pak më ndryshë. Me ndimën e mamit, sigurisht. Që mund të bëje ndryshe, po të mos kishe ndihmën e mamas? Me të thënë të drejtën, e konsideroj veten me shumë fat në këtë pjesë, sepse ndryshe nuk do e kisha perfeksionuar punën time deri në këtë pikë dhe kaq shpejt. Po, pra, në një periudhë? Në periudhë shumë të shkurtër kohore, arrita të mësoj profesionin, ose zanatin, si që më pëlqen mua të quaj, duke që nëse është diçka që handmade. Po. Dhe të kryoj një stil timin, të kryoj një klientel shumë besnike. Që rikthehe. Të kryoj emrin, po, absolutisht, zë gjë, janë të lidhura të gjitha më njëra tjetërën. Me gjitha të vajzat të anë një 6 vjeç, me të komunikon, kupton shumë nga gjërat, në të tjesh në kopën, është apo ka filluar shkollën? Në parashkollor. Në parashkollor, bëhet gati për të nisur shkollën, të filloj një tjetër sfid, edhe më vështirë. Me gjitha të, qëfar me ndonë vajza për këtë profesionin e mamit edhe të babit, si duket në sytë e saj? Në fakt e se ti pëlqen shumë, dhe më thot gjithë kohës, mami më bëjt tatuazhe falco, mami më nxit diçka, mami dhe unë duat të mësoj të bëjt si ty, mami duat të pikturoj si ty. I pëlqen shumë, pra. I pëlqen, për dhe nga anë atjetër ka pjesën e prindrëve të mi, mos ma të gocën ashtu. Ti vetë bërë e qëbërë, po vajzën jo. Rritën ato, po që nuk i bëjnë shumë përshtypje me thënë të drejtën, duke që nëse është mësuar, që në momentin që ajo ka nisë të kuptoj dhe të mbaj mënd, mua dhe bashkëshortin tim, jemi gjithë kohës, dhe më thënë të tatuar, me piercing, të veshura me të zeza. Normale. Po. Nuk i bënë më përshtypje. I rikthehemi pak recetës, për ta shpjeguar edhe njërë hap pas hapi, duke qënë se e njësë me vajnë e ullirit që hodhem në tigan, filetot e pullës, si që në të para që more një skuqe të letë, më pas hodhem një kokër qep, apo jo, qep. Një qep, po. Pas qepës... Të prerë, jo të gri. Po, të prerë, që të në tjetë qepa. Se më përqenë, kjo pjesa shumë. Më pas, tre speca në tre kolore të ndryshme. Tre speca në ngjyrë të ndryshme. Pas të cilja ka shien e vetë, shumica njerëzve mendojnë që jo, për realisht të cilja ka shien e vetë. Dhe mua më përqen specifikisht shumë specikush, që e përdor shumë dhe si erës. Dhe më përqen fakt t'i kem pak pikante gatimet. Kur i aju, normalisht kur i përpër gocën. Nuk është e një taj gjë. Jo. Dhe në fund, pasi kemi herë hedhur edhe kërpudhat, në fund
domatja. Hidhet domatja dhe më pëlqen të jetë e prerë dhe kjo pak e madhe, pasi pse në momentin e caktuar ajo shkrihet, po ngelin se do të jetë. Dhe më pëlqen në momentin që e han dhe kërcet pak. Dhe kripën dhe piperin, perla zove të ahedhë në fund. Se unë gjatë gjithë kohës po thoja, harroj perla të ahedhë në fund. Për pas kalon për në fund këtë pun. Në përgjithësi kur gatuaj me që duat bëj pasta me salsë së kuqe, më pëlqen shumë të ahedhë kanellë. Po jo kanell pluhur, kanell shkop, pasi nuk dua që të futet në shije, të ndërhyjë në shije në përbërësave. Ishtë për të lëshuar aromë. Për të aromë. Në fakt, kanella është një alternativ shumë e mirë dhe veçantë për hirtë së vërtetës. Shumë. Dhe në fakt, kjo receta më tepër të merr nga kohë duke i prerë, se për të bërë, të bërë bëhet vetë. Në këtë rast, ka mbetur thjesht faza e fundit. Që të lidhe njëra me një tjetërën. Do të na duhet një pjatë tipike pastave në formë të rrëmbullakët. Të të ndihmoj. Kjo perla të duket e përshtatshme, është okay? Okay. Po, shumë e mirë. Është mjaftueshëm. Dhe ja, ku jemi pothuajse gati tani do të. Unë makaronave përgjithsisht nuk më pëlqen ti hedh gjallë. Po. Më pëlqen ti lej të tilla. Po, dhe do t'i jap shije pastaj apo jo? Sepse marrin shijen e salcës. Ose çfarë do ligje. Në fakt më pëlqen shumë dhe tartufi në gatim. Po. Por një herë tjetër, ndoshta do vish na gatuash për tartufi. Tani mund të marrim makaronat, është gati çdo gjë? Makaronat po. Okej. Dhe bëhemi gati për ta prezantuar. Tani unë po e marr kështu këtë. Okej. Sepse Kostës po i ham duart, na vjen cheesecake-u dhe mua po më vjen aroma cheesecake-e dhe pa u bërë me gjithë gjërat të mira që kam këtu përpara. Unë akoma nuk i kuptoj njerëzit që pëlqejnë cheesecake. Vërtet? Ja po e ke gjithë të tjilë afër. Nuk po e them për konkurencën. Po pse s'të pëlqen vetë duke i konsumon në pëlqen? Nuk më pëlqen bashkimi i shijeve të ëmbla me të kripura. Jam shumë skeptike për këtë pjesë. Edhe në sallatë nuk më pëlqen bashkimi i perimeve me fruta. Por është punë shijesh kjo. Është çështje gustosh po. Për shembull, tradita shqiptare e ka njohur perja që hante bukë djathë dhe reçet për shembull. Ha sot edhe kësaj dita në disa zona. Po bukë djathë shalçik. Kështu që në këtë rast nuk është ndonjë çudi e madhe. Dhe sigurisht hedhim edhe salcën cilën kemi përgatitur për këtë pastë, të gjithë salcë i thëndshën, se në këtë rast është një ushqim vetë e gjithë ajo që kemi përgatitur. Dhe natyrisht bëhemi gati për ta vazhduar. Unë të marr të afër. Tani jepi sa më shpejt kësaj pune ta mbyllim, se i kemi tekaluar gjithë minuta dhe zuam të marrim Kostës dhe Florit asnjë minutë. E rëndësishme është që e kemi realizuar si ç'duhet këtë recet. Qien do ta ketë në mënyrën më të mirë të mundshme. Por me të për të parë se do të shkojë kjo sfida për këtë super dhuratë nga Royality Line, një set thikash fantastike, e cila u vjen shumë në ndihmë atyre që kalojnë kohë në kuzhinë për të gatuar edhe për të realizuar ashtu siç duhet recetat e shijshme dhe fantastike. Që ishte në rastin konkret, do duhet mendoj se duhet ta fikim. Ja, sapo e kemi fikur. Dhe sigurisht është dhe pjesa e estetikës. Dhe pjata e perlës është gati, thjesht po e bëjmë pak më të bukur. Të lumshin duart. Faleminderit. Kështu që do të shkojmë pak në publicitet dhe më njëherë rikthehemi me cheesecake-un e Kostës.